Dhe kështu rikthehemi miqtë të dashur për të filluar edhe me pjesën më argëtuese. Fillimisht e kemi quizin si çdo herë, e sonte pyetjet i kemi për një super këngëtare për Shkurtë Fejzën. Domethënë pyetjet i keni për të madhën Shkurtë Fejzën. Unë ja u dhoj 4 opsione të përgjigjeve, momentin që i lexoj përgjigjet keni drejt me shtyp butonin. Cili, në rast se e shtypni butonin para se mi lexu përgjigjet, Robi ju diskvalifikon. Robi, vajtori. Atëherë, Shkurtë Fejza, paraqitjet e para në skeni ka pasur qysh si fëmijë në programet e shkollës. E më pas nuk ndaloj më kur duke krijuar qindra këngë të jashtëzakonshme. Pyetja e parë për ju është, nga cili fshat është Shkurtë Fejza? Nën A, Landovic, nën B, Moshtisht, nën C, Banull, nën D, Bardhësht. Na jena koma s'po. Une po mendoj që është ona e Mali. Po, edhe une. Është dasht me qenë matë shpejt. Mbaj o afer butonin të lute. Përgjigja e onës Mali, cila ishte? Moshtisht. Moshtisht. Bravo, përgjigja plëtsisht në sak. Pikët e para shkojnë për Malin. Si që tha edhe Kaltrina, është e dyta vjen. Shkurtë Fejza ka krijuar dhe interpretuar në fakt shumë këngë. Pyetja për ju është për të dy grupet vlen, cila nga këngët e më poshtme nuk është kënduar nga Shkurtë Fejza. Fillimisht i dëgjoni 4 opcione, më pas e shtypni butonin, nxilin. Erdha nga qyteti në fshat e jetoj, nën A, nën B, e kam emrin Kosovar, nën C, mora fjalë dhe nën D, Poçari. Ona deti? Dhe Poçari. Bravo, këngëtore. Shkoj me pyetjen e radhës. Shkurtë Fejza është nderuar me Chelsea-n e Tiranës për 50 vjetorin e saj të karierës nga kryebashkiaku i Tiranës. Nën A, Edi Rama, nën B, Lulzim Basha, nën C, Erion Veliaj dhe nën D, Sali Berisha. Po? Përgjigja plotësisht e saktë. Ma të shpejt e kisha safirë nga deti. Pytja e 4. E dhe qojmë. Opcione është kështu që momentin që e ledzan, keni drejt me u përgjigj. Mba në afër butonin. Shumë fëmi të këngtarve, të kant autorve tjere, tjere kanë djekur hapat e prindrëve. A përdo me ledzu? Në ashtu? Jo, me të të këqyrë po më notë me kopinë. Jo, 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 në ja, gabim njëse. A dhe kipë dhe në hile. Kosh? Ti. Jo, në dalë që? E, që ashtë, hajte. Me mësusin. Ku jemi? Oke, shumë fëmijë të këngëtarve kanë djekur hapat e prindërve të tyre, përsa i takon muzikës në këtë rast. Njësoj edhe dy vajzat e Shkurtë Fejzës. Pyetja për ju është kjo, se ka emrin vajza Shkurtë Fejzës të cilat mirën me muzikë dhe me të cilat ka interpretuar disa këngë. A për të dyja të vështë një? Dyja, dyja. Ama që kjo nuk ka ferë, pyetjet janë vishë për muzikë, ndërkohë që ona e ditë dhe ka këngëtore në atë. E që ako me bunë, tash? A më shku mund qëtë? Oke, hajde, hajgore. E Siona, edhe... Bjamrin? Beluli. Oke, edhe e dyta? Gresa. Gresa Beluli, oke, përgjigja është e saktë. Sa jena 4-0, a? Sa? Jo, jo. 4-1. Siona dhe Grisa. O, e tha? A tha? U që tha shumë dhe? Brit? Lega, shlamë, shlamë. Që ke thonë ti? Më shpejt, më shpejt. Okej. Më shpejt, krejt. Që kjo pjesë kam ju bëjshu shumë, sepse tash e mbaruam kuizin, jena 3-1, si pas gishtre një vetë, kolegit tonë, falim të rritë që për nasë. Që t'laurin ondër e shot të orë, të mi që 5 gishta, dhe me këdhe 5 minuta kryet frekuenci, azë. Tash edhe në malë andet. Të kjo pjesa kemi mjaftë arktu, se me qenë se kina mi ndëgju disa melodi. Për mes melodive ju keni me umundu, o zëtë, o zëtë, me zbulu titullin e këngës, vetëm titullin, këngëtari s'ka nevoj. A i nga gati, momentin që edini e shtypni butonin, se cila këngë është. A dhe gjoj melodin? Nëse edini... 3, 2, 1. Hoppa! Po ndimë nona, handuin. Hajde, lujmë, gjyqek! O sëmë boni, sëmë boni, aloj e shumë vë sëmë dajë. Mërë me, që e po të agishtë. Nuk kaloj marë si ti me rëzik. Qëm ka syri që me lëto. Vazhdo, vazhdo.
A po kënën pak? Po, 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 gjithë shqyë. A jo, me mile në keni bune, dhe? Jo, mund të shpejt vendë. Hajde. 3, 2, 1, refrenin. Qka? Qam ka syri që më loton. A fat? Adhin të zemrës unim bërë. Sinem zio s'foni pak, a? Shënori me ka harru. A s'ka lidhe. E me tjetrin është për qafu. A i mbete qak e veslimin dashin ja kam dal. E tash më shkon me tjetër kam. O, pas të veshta. Okej. Shkoj me melodin e radhës. Kesh të e ledzu kënga dy titullit të rërërën. Okej. A dhe gjëmë dyten? Ajde. A frani dhe gjisht, a shumë sume u? A shumë sume u? Dhe gjëjni. Dhe gjëten. Ali? E kuran krasniqe. Okej. O, e kuran ka si. Opcion... Vetë pri, shkoj për mali, që nashti. Ja, bre, pa më mësë o ko, ka verë, ka verë. A mund të shvesh pak me nakë ndu? Shkrip za, shkrip, qysh? Shkrip za të honi. Shkrip za të honi. Ja, ja, ka hupe. Tha shkrip za të honi. Në që të tha ty? Shka tha. Shka, shkombim së mojli. Mirë. Ja, ja. Sinoni e kërën, sinoni. Edhe një opcion tjetër du të me qenë... Ja, pikë, ja, po ja u falin pikë malit. Ja, ja, në ka bubi. Me dukat, që a keni me diamant, shine bright like a diamond. E treta. Hajtë rëzik, që të pak me kohë. Rëzik, mirë, jëmë pëlqeve, rëzikove. Qika të limoj, kolegja. E treta. Pikë, në pënepnja jo. Po, po, falin. Ja, va kaldrina. Një meritu. Një pik me shtylla. Shkoj me melodin e radhës. Po. Sajnaro. E sajnëzo. O maj sajnaro. Nani se qatë o qëtë e katolino. E ani se qatë o ju kalzojmë na me topa këtyne. Ajtë se shënë ju. Hatë na vinë topa në studio. Po nuk është fërë se na si jemë këngëtoras një. Po, ama tash ju kalzojmë. Pik i fajt, po të kalzoj. Okej, vazhdojmë me lojnë e radhës me top tha. Kështu e rëdhe momenti, ta zhvillojmë edhe lojën me tasa dhe me topa. Saj përket saj pjesë të keni 60 sekunda në dispozicion, e zgjëndin nga një përfaqësues dhe ai përfaqësues i cili mësë shumë të mbush tasa me topa, për kohë matë shkurt, e fiton lojën. Topat në tasë, jo në dëshemi. Na jemi katastrofë me pikë, apo në përfaqëson? Po, po, po. Edhe kje parasysh, Kaltrina ju një mëna tyne. Kështu që, hajde. A dilë një mëna tyne. A 60 sekunda, urna. Kush për përfaqëson? Ti këtu, edhe ekipa i ditit. Këtu, këtu të lutëm. A këtu? O mëna i këtu. Jo, Johana, shonë. Javol, bite, shnella, shnella, shnella. E humpa. Ua, e bravo, ti e pranove. Këtoj mali, do të vazhdoj me, sa jemi shtash, Kaltina? 10-1. Jo, jo, jo. 5-2. Po. 5-2 për malin, apo? Jo, për dete. 3-3, se bëja hup një gjallit. Dej që e thonë misafirt, ndi po bëjmë i gati me lojnë e radhës. Ajde. Do të këthejmë i pas pak. E kështu edhe momente ta zhvillojmë edhe lojnë me qiren, nga një përfaqësues nga ekipi i detit dhe i malit dhe të pozicionohen të kjo pjesë. Edhe kushdo që i ndalë qirenjët prej kësaj pjesë mësë shpejti, qa i fiton pikë. Rezek me një frymë. Me një frymë, kështu. Jo me dy frymë. Okej, dhe më të veç një hajme fryet të ne. Jo, hajkore përboj, sa të një fryni, veç thash në shtapu më fryni. Afro dhe pak, më s'ki frik, afro sa dush. Edhe një hajme kërkun kërtu shumë mirë. Edhe frye, frrrr. Me një frym du të... Jo, jo, sa dush frym, veç krejt do në minoj. Ama jo me prun kokën
këtu. Jo me veç. Prej këti pozicion. E, kapi flok për masë. Veç në dhe të rrisë. Oke. Qiku në ma kur është të këtë. Ma mirë nashtë akja që i kam i bo. Kondicion ma shumë nashtë akja. Oke, hajde. Bo do të mi bo. Jo, anë, oke. A shkoj me 3, 2, 1. Hajde Agnes, bravo! Bravo Agnes! Bravo Agnes! Që vezë dhe një të mali. High five, man! Bravo, okej. Mali fitaj. Fa se zhyta pak ta vullime. Ska lidhe. Qëta shefshina? E kena bledo do të Rolexa e pastruj masane. Mirë, vazhdoj me lojnë e radhës. Mirë, loja e radhës është kjo. Oke, qitajnë tasat e plastikës, prap me tasa, 60 sekunda, me mdëgju mu ekipa malit, i këthen kështu tasat, edhe lunë, baloni duhet jetë në levizje, duhet me ndërtu një farloj kështjile, kaltrine sansi i kësojna, me mdëgjoj, ja u këthej këtyne. Unë e ka pak e maj balonin, mos kini... Me ndërtu një farë shtjilë. Qësaj vito, që shumë e thjeshtë. Ndërkohë që balonin e keni në levizje. Vesh dhëtë me ditë, ma mirë sone. A në gjem pik të detin nëse fitoj shtash kondra i drobet? Bravo, Kaltrina! Se na vynë këj balonin. Okej, mirë. E kuptuat po vesaj lojen? Kush po vjen për jush? Unë. Come on. Nërvegji, ja, ku ndër një... E, tash së mona mi ndi mu se avokatën e kena. Se zakonisht kukin me që të gjyrë. Ja, këthej mora për shesh. E kuptove. Mira, po shkoj me 3, 2, kjo mes e klines. Qa me bon, këto në kom në ekip. E, bashkë të tash, në kom nevoj me pushu pak. Me 3, 2, sjo me ty, sjo me asë të dhe në fshirë. Harrova. Sa detja në amyri. Pa dhe shkoj me 3, 2, ne. Levize, levize. Hajde, Marigun, hajde. Toj levize jam. Po më se merë në dore se ki vaksa du. Qfar dhe la vërqirë. Hajde, Marigun, hajde. Qëtë. Ati umar. Ati umar. Por, Kaltrina! Hajde një kongë për këtë fitore, hajde një kongë për këtë fitore. Bravo. Hajde një refren, cilë janë konga që të pëqenë ma shumë? Dishka që na jepë se vdo, kështu dishka që jepë. Qelinon roletat në fitore. Edhe këtë do me hare, këtë u të edhe, në mesin ton, të gjithë kam dhe në koka po halakom, edhe fiskom, s'po dihet se, kush po fiton? Hajde luj, qësë qëk. E shto, dingrik, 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 po na mungoj. Na në fakt po dim, po zoni s'po shkon. Që që kena punt me pika, e vlen me lullojnë e fundet? Duket 5-5. 6 me 3 për ditin. 6 me 3 për... A, për ditin, okej. E kemi lullojnë e radhës, apo? Qëtash mos jep një shumë stras vetit, dhe të fiton ma i mire. Jo e me top, tha, shkojmë. Kush për perfekcion malin? E luja radhës. Detin. Detin. Ki punë të mirë me gjujtje. Do me thonë, arsua pse kjo është ma e madhe, se një e thuj ma heret, kështu që ideja është kjo. Kushtë vendos ma shumë topa në këtë paletën e veve, rënda 60 sekundave, është fituës. Kjo veç si këtë pjesë të ozë është si relax. Agnes, më stani, në ashtë. Agnes, fitaj, që do një maj dhe me të bardha. E filluj me 3, 2, 1. Ata Agnesa! Ej, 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 orëm! Ej! Bravo, Agnes! Allah, lukur, shpotin! Ej, no! Shpotin! Robert! Shpja, Agnes! Shpja, Agnes! Ma ti dësht me gjua të! Po, anë, djenë të gjujt! Shpja, Agnes! Agnes! Bravo, Agnes! Na qëtësono, qëtësono! Ej, nein! Ej, amo, se moni men, ju keni qenë në vendet të vjetoni. Bravo, Agnes! Bravo, Agnes! Bravo! 5 euro paleta veve ka qenë në Prishtinë para pak muajve. Wow, fitur mali! Ja nuk është fair, ja nuk është fair fitur mali. Përmdes. Së më pëlqeu. Ashtu, ashtu. A dim se se të pa të lakni, nuk më kishin më kofë kërë qështë të pali. Lau loja fundit, apo? Bravo, Agnes. Bravo, Agnes. Me kongën, bëhet mirë një ditë, po e përshëndesim ekipin e malit. Bëhet shumë që ishit. Përshëndesim shumë që ishit me ne.
Faleminderit përfitore për madhështinë që ja dha ti emisioni, keni fituar nga 1 kg ori dhe 1 kg. Shakon, normal. Okej, ani pse fitues ishte ekipa e Malit, kështu në total fitoi ekipa e Detit. Faleminderit shumë Deti, faleminderit Malit, na keni nderu sot me prezencë. Pak keni bu nervoz që keni hupi, ju kuptoj. E keni bufen, mundeni më relaksu bashkë me Robin. Bashku. Ndërkohë po besoj që me këtë këngë vazhdim.